dy shteta se Ukraina se janë gjetur të vdekura në një shtëpi në rrugën e Dibrës në Tiranë. Policia thot se dyshohet se ato kanë humbur jetën për shkak se kanë konsumuar mbi dozë ilaçe me përmbajtje lëndësh narkotike. Kryeministri Rama fton shqiptarët që jetojnë në Greqi që të marrin pjesë në takimin e parë të turit të diasporës që niste diellën në Athinë. Sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste thotë se eventi s'ka asnjë lidhje me çështjen Beleri. Kolegji i posaçëm i apelimit rikthen në sistemin e drejtësisë prokuroren Antoneta Sevdari, duke shënuar rastin e parë të kësaj natyre prej nisjes vettingut. KPA e kishte shkarkuar magjistratën, por gjykata e Strasburgut e kundërshtoi. Detajet e reja nga atentati mafioz ndaj Rohan Brahimit në Athinë, i riu me probleme me drejtësinë, u qelluan nga një person me motorën sy të bashkëshortes, që mbeti e plagosur dhe djalit tyre të vogël. Ende mister motivet. Kryeministri izraelit injoron paralajmërimet e presidentit amerikan Joe Biden se do të ndërpres furnizimin me armë nëse ushtria hyn në Rafah. Netanyahu thot se izraelitët do të luftojnë qoftë edhe vetëm në thonjë. UEFA publikon këngën zyrtare të kampionatit evropian të futbollit. Ajo titullohet Zjarr dhe është krijuar nga producenti italian Medusa, grupi amerikan One Republic dhe këngëtarja gjermane Leoni. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne përnisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Dy shtetase ukrainase të moshës 20 vjeçare janë gjetur të vdekura në një apartament në rrugën e Dibrës këtu në Tiranë. Policia thotë se dyshohet se ato kanë humbur jetën pasi kanë konsumuar një sasi të madhe ilaçesh me përmbajtje lëndë narkotike. 20 vjeçaret Antonina Kozachenko dhe Anastasia Lokupova nga Ukraina u gjetën të vdekura në një apartament në katin e 3 të këtij pallati në zonën e Selvis në kryeqytet. Ato u konstatuan të pajeta në orën 13:30 nga shoqja e tyre, një tjetër ukrainase, e cila u shoqërua nga policia, siç duket edhe në këtë pamje, për të marrë në pyetje mbi rrethanat e ngjarjes dhe arsyet pse ishin në Shqipëri. E shoqëruara ndodhej në Shqipëri prej kohësh dhe është e vetmja mes të trejave që u zgjua pasi kishin fjetur gjatë orarit të drekës. Grupi i hetimit beson paraprakisht se dy viktimat kanë humbur jetën për shkak se kanë konsumuar mbi dozë ilaçesh me përmbajtje lëndësh narkotike. Për të konfirmuar këto dyshime janë urdhëruar një sër akt ekspertimesh, teksa në vendin e ngjarjes të pranishëm ishin ekspertë ADN-s dhe ekspertimeve biologjike pranë Institutit të Policisë Shkencore. Dy ditë më parë, 20 vjeçaret ishin raportuar në polici nga një farmaciste në kryqëzimin e 21 dhjetorit në Tiranë, pasi kishin kërkuar të merrin Xanax, por medikamenti nuk u ishte dhënë sepse nuk dispononin recetë. Kjo i ka bërë agresive ato dhe sipas burimeve janë konfliktuar edhe fizikisht me punonjësen. Xanaxi është medikament i cili përdoret për trajtimin e ankthit dhe ndjenjes së frikës dhe marrja në doza të mëdha mund të shkaktojë efekte të rënda anësore. Dy shtetaset e huaja kishin dy ditë që qëndronin në apartamentin në zonën e Selvis dhe bënin pagesë ditore për të, ndërkohë burimet thanë se ato kanë bërritur në vendin tonë në fillim të muajit maj. Hetuesit po përpiqen të qartësojnë motivet e mbërritjes në Shqipëri, nëse ato kanë ardhur të punojnë apo për qëllime turistike. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale i fton shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi në takimin e 12 majit që do të mbahet në ora 11 në sallën Christmas Theater të stadiumit Galaci. Një ditë më parë Rama publikoi një foto me afro të 20 viteve më parë në një takim me shqiptarët e Greqisë si lider i atërshëm i opozitës. Ai tha se shqiptarët e Greqisë janë sot një histori krenarie kombëtare, qytetarie europiane dhe suksesit pamohueshëm. Takimi i Ramës është në kuadër të turit të ndërmarrë për rienergjizimin e Partisë Socialiste. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi thotë se vizita e kryeministrit Edi Rama në Athinë nuk ndikon në politikën e brendshme atje. Gjithashtu, ai mohoi që takimi i kryes socialistit në Athinë të ketë lidhje me çështjen Beleri. Vizita e Edi Ramës të dielën në Athinë duket se ka trazuar jo pak shtetin fqinj.
Teksa, politika dhe media helene kanë cilësuar provokim nisjen e takimeve të kryeministrit shqiptar me diasporën nga Greqia në datën 12 maj. Sekretari i përgjithshëm në Partinë Socialiste Blendi Klosi prerazi mohoi që ajo të jetë e qëllimt, ndonse përkon me arrestimin një vit më parë të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Ne këtë ture kemi deklaruar në kongresin e 8 dhjetorit, do të kemi një kontakt të vazhdueshëm me diasporën. Nuk ka asnjë tendencë, nuk ka asnjë lidhje me datën e një vitit të arrestimit të kandidatit të opozitës bashkuar në Himar. Klosi mohoi gjithashtu që takimi i Ramës me diasporën në Greqi të ketë ndikim në politikën e brendshme në vendin fqinj, i cili në fillim të qershorit pritet të zhvillojë zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Kandidati të cilit në siglën e Demokracisë Re të kryeministrit Kyriako Mitsotakis është edhe Fredi Beleri. Nuk ka asnjë tendencë që të ndikojë në politikën e brendshme. Eli Rama shkon si kryeministri i vendit për të paraqitur dhe vizionin e forcës që ai drejton Shqipërisë të vitit 2030. Pas Athinës turi i kryeministrit me diasporën do të vijojë në Milano, Londër e Düsseldorf, por sa i sigurt pritet të jetë ai teksa autoritetet greke e kanë cilësuar atë një vizitë private. Profesorët e lartë të shtetit Telen kanë deklaruar standardet normale të ruajtjes së sigurisë. I pyetur nga mediat nëse i është kërkuar dorëheqja kryebashkiakut Veliaj, duke ndjekur të njëjtin standard si për drejtuesit e tjerë politikë të qarqeve pasi u paraqitë në SPAK, Klosi dha këtë përgjigje. Jo, nuk kemi asnjë situatë në cilën ne të vlerësojmë punën e drejtuesve politik. Qeveria britanike ka njoftuar se kryeministri Rishi Sunak ka patur një bisedë telefonike me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Kryeministri Edi Rama zhvilloi paraditën e kësaj të premteje një bisedë telefonike me homologun e tij britanik Rishi Sunak. Telefonatën e bëri të ditur qeveria britanike përmes një njoftimi përshtyp ku thuhet se pikë e rëndësishme e bisedës ishte partneriteti mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar për migracionin, ku sipas kryeministrit britanik është bërë përparim i fuqishëm. Megjithatë, mbetet ende shumë për të bërë për përballimin e kësaj sfide me përmasa europiane. Kryeministrat thuhet në njoftim do të diskutojnë për këtë çështje edhe në takimin e Komitetit Politik Evropian që do të zhvillohet në Korik në Britaninë e Madhe. Biseda nisi me tregtinë dhe investimet. Marrëdhëniet e ngushta mes dy vendeve. Vazhdojmë me diskutimet për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor me Kosovën dhe Bosnjën si dy pikat më të nxehta dhe përfundojmë tensionet në lindjen e mesme. Rama dhe Sunak u takuan një vit më parë në zyrën e këtij fundit në Londër, takimi i cili u pasua me marrëveshjen për riadhësimin e emigrantëve nga Shqipëria që hynin përmes rrugëve të jashtëligjshme në Britaninë e Madhe. Nisma e qeverisë për nënat surrogato konsiderohet nga Partia Demokratike si monstruoze. Ishte kryeministri Sali Berisha tha se projekt ligji sjell shkatërimin e kombit. Me sloganin nënat nuk janë fasoneri, kryeministri Sali Berisha foli me tone të ashpra lidhur me nismën e qeverisë për shëndetin seksual dhe riprodhues, duke cilësuar draftin monstruoz që i hap rrugë shtatzënisë surrogate. Pasi futi konceptet e super spekulantit George Soros, prindi një dhe prindi dy, tani zgjedh konceptin e fermës apo fasonërisë për nënën shqiptare. Zgjedh konceptin e dekonfigurimit të plot të familjes. Për Berishën projekt ligji është krim kundër kombit shqiptar, pasi përmes ti, ai thotë se synohet nxitja e abortit. Hap diapazonin për abortin, për vrasjen e foshnjëve, me qëllimet më të mbrapshta, më antikomtare, më çnjërzore, shkatrimin sa më shpejt të kombit shqiptar. Ish kryeministri garantoi shqiptarët se Partia Demokratike e ka dhe do ta ketë mbrojtjen e familjes, një ndër objektivat më kryesor të programit të saj. Antoneta Sevdari është rikthyer në sistemin e drejtësisë. Kolegji i posaçëm i apelit e mori vendimin pasi gjykata e Strasburgut e konsideroi shkarkimin e prokurorës si jo në proporcion me qëllimin e vetingut. Kolegji i posaçëm i apelimit riktheu në detyrë Antoneta Sevdarin, prokurorin e Tiranës e shkarkuar në 2019-ën si pasojë e procesit të vetingut. Këpa shkalla e dytë e procesit të vetingut në vendimin e shkurtuar që lexoi këtë të premte, argumentoi se sa kohë gjykata e Strasburgut konsideroi vendimin e shkarkimit të saj si jo në proporcion me qëllimin e vetingut dhe që kishte cënuar Konventën e të Drejtave të Njeriut, ata ishin të detyruar ta ndryshonin atë. Vlerëson se vendimi i komisionit, objekt i gjykimit, për konfirmimin e detyrës të subjektit të riversimit zonjën
Antoneta Sevdari duhet lihet në fuqi. Vetë prokurori Antoneta Sevdari e konsideroi vendimin si drejtësi të merituar. Sot është dita e drejtësisë dhe duke qenë e tillë unë ndiej dyfish përgjegjësinë që në vazhdim të mbetem e përkushtuar në shërbim të saj. Ky vendim shënon rastin e parë të rikthimit të një prokurori ose gjyqtari në sistem pasi ishte shkarkuar nga KPA. Vendimi ka bazë qëndrimin e gjykatës së Strasburgut, e cila ka dhënë edhe një tjetër vendim në lidhje me vettingun, ku sugjeron rishikimin e shkarkimit edhe për prokurorin Besnik Thani, si të gjykuar nga gjyqtar të zgjedhur në kundërshtim me ligjin. Ky qëndrim i Strasburgut ka bërë që shumë prokurorë dhe gjyqtar të tjerë të bëjnë kërkesë për rishikim të vendimeve, të dhëna nga KPA, me trup gjyqësore antarin e dënuar të kolegjit Luan Dacin. Në një takim në kuadër të ditës së drejtësisë, diplomatët e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian vlerësuan arritjet nga drejtësia ere dhe thanë se reforma në drejtësi është e pakthyeshme. Edhe presidenti Bega i tha se rezultatet në sistemin e drejtësisë janë të prekshme. Në takimin e mbajtur në kuadër të ditës kombëtare të drejtësisë, ndërkombëtarët e cilësojnë reformën në drejtësi në Shqipëri të pakthyeshme. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbi ngarkesa me dosje dhe ndërhyrjet politike janë problemet me të cilat pohaset sistemi i drejtësisë. Ju përballeni me sfida të konsiderueshme si vendet vakante, numri i çështjeve të prapambetura. Ka ende nevojë të zhvillohet vetting. Zhvillimi i standardeve për institucionet që janë ende të reja ka presion politik. Reforma në drejtësi është e pakthyeshme. Ne presim që institucionet e krijuara në 2016 të jenë afatgjata. Në takimin e përbashkët të zhvilluar mes dy këshillave të prokurorisë dhe atij gjyqësor, mbështetje për reformën dhe sistemin, dha edhe ambasadori i BE Silvio Konzato. Reforma në drejtësi duhet forcohet, duhet konsoliduar dhe duhet çuar përpara për të pasur më shumë rezultate. Këto rezultate do t'u shërbejnë qytetarëve. Reforma në drejtësi është e pakthyeshme dhe arritjet e SPAK duhet të jenë të pakthyeshme. Presidenti i Republikës Bajram Bega i foli mbi rëndësinë e mbështetjes së SPAK dhe institucioneve të reja. Kur më parë nuk ka qenë kaq i fortë perceptimi se drejtësia e ka forcën, kurajon dhe energjin të punoj, të përballet e të triumfoj kundër krimit. Për herë të parë pas shumë dekadash, kultura e pandëshkueshmërisë është rënditur të thellë. Ndërsa ministri i drejtësisë Ulci Manja tha se qeveria është në mbështetje të sistemit të drejtësisë, duke kërkuar uljen e numrit të dosjeve të mbetur as stok. Kanë dalë në dritë të tjera detaje nga atentati mafioz ndaj Rohan Brahimit në Athinë. Këtu janë momentet disa minuta pas vrasjes së Rohan Brahimit, mbrëmjen e sëntes në një lagjë të Athinës në Greqi. Mediat greke kanë publikuar edhe fotun e 32 vjeçarit të vrarë brenda makinës. Ai u qëllua në sy të bashkëshortes dhe djalit të tij të vogël nga dy persona të maskuar, të cilët me motorin e tyre ju afruan Brahimit që po priste familjarët në makinë. Pista e hetimit për policinë greke është ajo e hakmarrjes. Viktima Rohan Brahimi nuk është një emër i panjohur për autoritetet shqiptare. 32 vjeçari, i cili njihej edhe me emrin Sidorel Prendi, ka qenë një personazh i lakuar në disa ngjarje të rënda kriminale në qarkun e Lezhës, por jo vetëm. 3 vite më parë ai u shpall në kërkim nga policia pasi dyshohej se së bashku me dy persona të tjerë, mes të cilëve Ramazan Rajan dhe Alessio Dobrozin, më synte armatosur në ambientet e një lokali në Lezhë. Një efektiv i policisë Himarës është shpallur në kërkim pasi dyshohet se ka përndjekur në mënyrë të vazhdueshme të dashurën e vet, e cila është punonjëse në komisariatin e Vlorës. Agjencia e mbikëqyrjes policore bën të ditur se rasti më i fundit është regjistruar në datën 3 maj përgjatë bulevardit kryesor të Vlorës dhe në rrugën transballkanike, ku polici Festim Gjafaj ka përplasur automjetin e tij me atë të efektivës. Më pas ai është larguar me shpejtësi ndërsa mjetin e ka braktisur në Vlorë. Mbi efektivin rëndojnë tashmë akuza për kryerjen e disa veprave penale, mes të cilave përndjekje dhe dhunë familje. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku ndoqi nga afër punimet të cilat po kryen në aksin e ri rrugor Elbasan-Qaftan. Ajo tha se kjo vepër do të jetë gati brenda vitit të ardhshëm.
Aksi i ri Elbasan Qafan do të jetë gati brenda vitit 2025, zëvendës kryeministra Belinda Balluku teksa inspektoi punimet që po realizohen në terren, tha se kjo vepër merr një rëndësi të veçantë që lidh Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut, por edhe do të ndihmojë në lëvizjen e qytetarëve drejt juglindjes. Do të ketë një pikë të re kufitare, pra nuk do nevojitet më Qafana, sigurisht ajo do të mbetet funksionale, por në ndërkohë do të kemi një lidhje të re kufitare me një tunel i cili do të lidh korridorin. Korridorin e 8, pra në urën e Bushtrisë, duke u lidhur më pas me Qukës Qafloçën, për kalimin e gjithë automjeteve që shkojnë në kufirin me Greshin, pra në Kapshtetë. Punimet në lotin 4 të këtij aksi rrugor kanë hasur në probleme me shpronësime, të cilat sipas ministres Balluku do të marrin zgjidhje të menjëhershme. Jam e sigurt që edhe këtu do ta zgjidhim sa më parë për të mos krijuar vonesa, duke qenë se me vërtet karrieri duket që është në kulmin e punës. Ministra Balluku njoftoi se kanë mbetur ende 60 ditë për të përfunduar projektet e aksit Thuman-Kashar dhe tuneli Llogaras, të cilat pritet të kufizojnë trafikun për një mbarvajtje më të mirë të sezonit turistik. Bankat e nivelit të dytë kanë arkëtuar rreth 23 miliard lek të ardhura nga interesat e kredive gjatë tremujërit partë të vitit. Normat e larta të interesave bankare kanë vijuar të rrisin fitimet e bankave të nivelit të dytë në vend. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë bëjnë të ditur se për tremujërin e partë të vitit të ardhurat nga interesat u rritën me 20.2% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja e të ardhurave ka ardhur edhe nga shtimi i kredive. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, portofoli i kredisë në fund të tremujorit të tretë vitit arriti në 82.8 miliard lek, duke u zgjeruar me 29.7%. Kjo e curi pozitive i ka ndihmuar banka të gjeneroni në tre muajt e parë të vitit një fitim neto prej gati 18.5 miliard lekësh. Sistemi bankar ndërkohë i ka shpëtuar edhe problemeve që mund të sillte kërcënimi nga inflacioni, sa i takon në raportit të kredive me probleme, të cilat tashmë qëndrojnë në nivelin e 4.64% e totalit të huave në banka, duke ulur lehtë në raport me muajt e mëparshëm. Nga ana tjetër, Banka e Shqipërisë parashikon që edhe përgjatë muajve të ardhshëm, kërkesa për kredit të zgjerohet më tej për të financuar konsumin gjithmonë në rritje, si dhe investimet e sektorit privat. Flasim për kryeministrin izraelit Netanyahu, i cili ka injoruar kërkesat e vazhdueshme të presidentit amerikan Joe Biden që të mos sulmoj Rafahun. Netanyahu tha se izraelitet po që e nevojshme do të luftojnë edhe me thonjë. Kryeministri izraelit injoroi sërish paralajmërimet e Shteteve të Bashkuara, aleatit tradicional kundër sulmit tokësor në Rafah. Në një reagim përmes një videomesazhi, Benjamin Netanyahu shprehu vendosmërinë për ta çuar deri në fund atë që e konsideron betejën përfundimtare për mposhtjen e Hamasit. Jemi të vendosur dhe të bashkuar për të mposhtur ata që duan të na shkatërrojnë. Nëse do të na duhet ta bëjmë këtë vetëm, do ta bëjmë të vetëm. Do të luftojmë me thonjë nëse do të jetë nevoja. Deklarata ishte një përgjigje ndaj presidentit amerikan Joe Biden, i cili e paralajmëroi qeverinë izraelite se do të ndalë të gjitha ndihmat ushtarake nëse e nis sulmin tokësor në Rafah, pa garantuar plotësisht jetët e mbi 1.5 milion palestinezëve të strehuar atje nga të katër anët e Rripit Gazës për të shpëtuar luftës izraelite kundër Hamasit. Ende pa nisur sulmi tokësor, mjekët në Rafah japin alarmin për mbi ngarkesa në spitale pas bombardimeve të ashpra nga artileria dhe avionët ushtarak izraelit. Trupat tokësor izraelit nuk kanë hyrë ende, por vetëm kanë marrë nën kontroll pikat kufitare me Egjiptin. Të paktën 3 persona humbën jetën, ndërsa 6 të tjerë morën lëndime të rënda kur një autobus i transportit urban me 20 pasagjerë në Shën Petersburg të Rusisë humbi kontrollin dhe ra në lumësh momenti që autobusi bie dhe po e ndjekim bashkë në ekran. Pamjet e publikuara tregojnë pikërisht autobusin që humbi kontrollin. Shkaku i këtij aksidenti mbetet ende i paqartë, ndërsa policia arrestoi shoferin. Kryebashkiaku Veliaj është takuar me administratorët e pallateve, ai u bëri thirrje qytetarëve të aplikojnë për të përfituar nga fondi i komunitetit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u bën thirrje qytetarëve që të aplikojnë për të përfituar nga fondi i komuniteteve, si një mundësi për të transformuar pallatet dhe për të rritur vlerën e pronës. Bashkia gjithmonë është mbi 50%, aty ku dhe qytetarët marrin pjesë ndihen pronar. Ndërkohë që po e bëri vetëm bashkia, vandalizohet si ata që hedhin molotov. Teksa mori pjesë në një takim me administratorët e pallateve, kryebashkiaku Veliaj theksoi se vëmendja duhet t'i kushtohet shumicës që jeton dhe punon me ndershmëri dhe jo minorancave të zhurmave.
një minorancë që bën zhurmë dhe ka bërë zhurmë çdo ditë për çdo lloj pune. I kushtojmë shumë vëmendje një grupi të vogël që bën zhurmë dhe harrojmë një shumicë njerëzish që jeton, që punon me ndeshmëri, që do qytetin, që mban pastër, që do rregull. Velia e bëri thirrje gjithashtu që 2024 të jetë viti ku të gjithë pallatet në kryeqytet të kenë administratorin e tyre. Flasim për kohën, sinoptikanët thonë se moti deri në fundjavë do të jetë i paqëndrueshëm, ndërkohë që nga 15 maj thonë ata do të kemi rritje të temperaturave. Tipike pranverore do të jetë kjo fundjavë në territorin shqiptar me të gjitha karakteristikat të diellë, vranësira dhe momente me pika shiu. Sipas Meteoalb, më i rrezikuar nga rrebeshët e izoluara këtë të shtunë janë jugu dhe juglindja e vendit. Pak më i favorizuar është Adriatiku, ku do të ketë thellime vranësira, ka një përmisim të dukshëm dita e diel, ku moti është i thellë pothuajse në të gjithë ulërsirën perëndimore dhe vjer bregdetare. Moti do të jetë kështu relativisht i freskët, me temperatura që nuk shkojnë më shumë se 26 gradë. Jemi në temperatura tipike të pranverës. Madje ky maj na ngjason me një maj si ai i viteve 90, ku nuk është se menjëherë kaloi me mëngë të shkurtra. Maksimale luhaten 25-26 gradë. Edhe në fillimin e javës së ardhshme do të kemi prezente vranësirat. Kushtet e motit përmirësohen ndjeshëm nisur nga 15 maj. Prezenca e rreshjeve do jetë më e pakët dhe do kemi më shumë ditë me diell. Deri në fund të muajit temperaturat pritet të ngjiten deri në 30 gradë Celsius. Mirë këtu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për momentin. Mirupafshim.